Kosova po e mbyll vitin me një situatë të paqartë politike dhe tashmë ndodhet në prag të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Postet kryesore të vendit udhëhiqen nga ushtruesit e tyre pas zhvillimeve të muajve të fundit. Posti i presidentit të vendit ushtruan nga kryetarja e parlamentit Jusa Asmani pas dorëheqjes së ish-presidentit Hashim Thaçi, i cili tashmë ndodhet në paraburgim në Hagë si i akuzuar për krime lufte. Kryeministri është po ashtu në detyrë pasi që gjykata kushtetuese të hënën në shpallit të pavlefshëm votimin e qeverisë së Kosovës të drejtuar nga Abdullah Hoti, ndërsa kërkoi që vendi të shkojë në zgjedhje jo më larg se 40 ditë nga shpallja e tyre. Për të dytën ditë me radhë ushtruesja e detyrës së presidentit Jusa Asmani zhvilloi këshillime me partitë politike në kërkim të një date për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Të mërkurën ajo takoi përfaqësuesit e nismës socialdemokrate, deputetët e partive të komuniteteve tjera PAKIC, listës serbe e tjerë. Endrit Shalja nga nisma socialdemokrate tha se zgjedhjet e ardhshme pritet të mbahen në fillim të muajit shkurt. Në gjitha parashikimet, fillimi i shkurtit do të ishte data ideale për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme për Parlamentin e Republikës së Kosovës. Partitë politike thonë se janë duke pritur vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese para se të fillojnë të prezantojnë kandidatët e tyre për kryeministër. Të shpallën zgjedhjet dhe pastaj në moment kur shpallën zgjedhjet ne do të mbledhim organet tona, do të diskutojmë në mënyrë institucionale, jo mbi bazën e përmendjeve, dëshirave personale, sepse megjithatë jemi parti institucionale dhe ne çdo gjë e quajmë në institucionet dhe në organet tona. Derisa partitë në pushtet po kërkojnë që së pari të miratohet buxheti i ri i shtetit, partitë opozitare po kërkojnë që vendi të shkojë sa më shpejt në zgjedhje për t'i lënë hapësirë formimit të institucioneve të reja, të cilat pritet të përballen me një paqartësi kushtetuese në rast se të kalohet data 5 maj, kur edhe s'ka dhënë afati 6 muajsh i ushtruesit së detyrës Jusa Osmani për të mbajtur postin e presidentit. Zgjedhjet e vitit të ardhshëm do të jenë të tretat brenda 4 viteve në Kosovë, ku që nga shpallja e pavarësisë asnjë qeveri nuk e ka quar deri në fund mandatin e saj. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.